Qeveria po shikon mundësinë e rikthimit të industrisë së prodhimit të pajisjeve ushtarake. The industry of military industry and production. Sa i takon industrisë ushtarake dhe prodhimit të armëve, ne, si Serbia apo Bosnia e Kroacia, nuk kemi një prodhim, një industri prodhuese të mjeteve ushtarake. Duam ta kemi, së pari për veten tonë, dhe kemi punuar dhe po punojmë që të gjejmë marrëveshjen e duhur, të gjejmë partnerët e duhur, të ringjallim infrastrukturën tonë të vjetër dhe për të bërë më shumë investime për ne. Qëllimi për të rilindur industrinë e prodhimit të armëve dhe materialeve luftarake që pushoi se ekzistuari pas viteve 90, përkon edhe me propozimin që presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky i bëri qeverive të Ballkanit Perëndimor. Ai kërkoi që të bashkëpunojnë me to për gjetjen e një formule që do të çojë në prodhimin e pajisjeve ushtarake. Secondly, the proposal has nothing extraordinary. Propozimi nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Presidenti Zelensky na foli për mundësinë e bashkëpunimit, që do të thotë investimi, prodhimi dhe bashkëpunimi, dhe sigurisht të gjithë thanë po, jo vetëm Shqipëria. Kështu që ky është një proces. Ne dimë shumë mirë që duhet të investojmë më shumë në mbrojtje si çdo kusht tjetër dhe do ta bëjmë këtë. Gjithçka që mund të bëjmë në këtë drejtim, do ta bëjmë dhe sigurisht ka vetëm një kusht, që ta bëjmë këtë me aleatët tan dhe jo me të tjerët. Në deklaratën e tij, kryeministri Edi Rama nuk përmendi asnjë emër partneri, me të cilin e ka biseduar mundësinë e mbështetjes për të ringjallur industrinë e armëve. Një nga bashkëpunimet e fundit që vendi ynë ka patur është me kompaninë turke Bayraktar, nga e cila janë bler 3 dronët e parë të armatosur dhe sipas marrëveshjes së nshkruar në dhjetorin e 2022-shit, forcat armatosura shqiptare do të pajisen edhe me të tjerë.